Si pas jetën Zulfa nga Levizia, fol gjykata themelore të Kosovës vitin që e lan pas kanë trajtuar 284 lëndë të korupcionit, ndërsa 355 lëndë kanë mbetur pa u trajtuar. Si pas monitorimit të folit, ky raport është negativ, pasi kanë mbetur shumë lëndë të pas zgjidhura. Prishtina, normal, ka numrin më të madhë të lëndëve të trashëguara ose të vartura, ka raste ose lëndë të reja më së shumëti, ka pas lëndë më së shumëti në punë, si total, dhe mirë po nëse krahasojmë me Gjakovën, për shembull, ka pas një performancë shumë të dobët në trajtimin e rasteve si total. Performancën e dobët të gjykatës së Prishtinës ku punon si gjyqtar, po arsyton gjyqtari Beqir Kollutra. Ju e dini se në Prishtinë kemi ardhje masive të qytetarëve, nuk kemi akoma adresat e sakta dhe problem shumë të madh në shkakton sigurimi i prezencës së palëve në procedurë. Gjitha këto bëjnë që të kemi shumë vështirësi. Mendoj me kushtet në cilat punojmë, tepër mirë jemi. Me këto të dhëna të folit nuk po pajtohet as Agim Maliqi nga Këshilli Gjyqësor i Kosovës. Sa i përket statistikave të raportit, përkatësisht komisionit dhe statistikave që janë në këtë raport, ka dhëna jo të plota dhe jo të sakta. Unë, sa prokurorishtin tuaj, kam edhe gjithë raportet dhe numri lëndëve është diçka më i vogël se sa si figuron në këto raporte. Në shpalosje në këti raporti u tha se gjyqësori është ndër institucionet në të cilat qytetarët besojnë më së paku, si pas pulsit publik të publikuar nga UNDP-ja.